që pasusit i një shqiptar i ri nga Prishtina, me një diturit admirushme dhe modesti të spikatur intelektuale, gjërat cilat me siguri do të keni mundësin të konstatoni nga afër, e ka nisur rrugëtimin e tij si ministër i ardhshëm i Europës dhe punëve të jashtme në një mënyrë teje të pazakonshme në pazakonshmërinë e mjedisit ton politik dhe publik. Paragjykimet, balta e terrenit politik shqiptar dhe mlefi i pangushullueshëm i ignorantëve kanë bërë për të prezantimin më të rrejshëm publik që mund të imaginohet përpara sa i vetë të hap gojën si ministër. E kanë sulmuar dhe shkelur dinjitetin e tij për tre arsye, për të paktën tre arsye. Sepse është shumë i ri. Do me thënë, nuk i ke përket botës tyre të vjetër. Sepse është shumë i pastër. Do me thënë, nuk mund të akuzohet për asgjë. Sepse është nga Prishtina. Do me thënë, që një shqiptar nga Kosova nuk mund të marë një detyrë kaq të lartë. Po ama si Kosovar, mund të përdore si mish për top, nga të gjitha ta, që haptas ose në rrogoz, janë kundërvën egërsisht me vandalizëm verbal dialogut Kosovë-Serbi. Por unë nuk kam zgjedhur Gent Cakën as si Kosovar, as si i ri, po si një shqiptar europian, pasionant për dijen, për politikën dhe për atë dheun tonë, të përbashkët, i cili prej kohë është tani më punon me mua, shtetas i Republikës Shqipërisë, fillimisht si këshilltar dhe më pas si zv.ministër që në Ministrinë e Evropës punëve të jashtme ka mbuluar integrimin. Ai kur nuk ka shprehur asgjë që bie ndesh me politikën tonë të jashtme. Kush e thot këtë, ose është një keqdashës, ose është një keqlexues, ose dyja bashk, ose edhe më keq akoma. Ai kur nuk ka predikuar ndryshime kufish në Ballkan dhe as ka marrë përsipër të ndërhyjë ndonjëherë në një çështje si ajo mes Kosovës dhe Serbisë që i takon leadershipit demokratikisht të zgjedhur të Kosovës dhe popullit shqiptar që jeton në shtetin e Kosovës në radhë parë. E di shumë mirë që s'kemi dëgjuar asgjë akoma, me çdo na dëgjojnë veshët më tutje, por dua ta bëj të qartë për të gjithë dhe një herë. Shqipëria e mbështet dialogun dhe inkurajon një marrëveshje përfundimtare mes Kosovës dhe Serbisë, e cila të pranohet dhe të garantohet nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe nga Bashkimi Evropian. Pik të tjerat janë fukarallëk mendjesh dhe maskarallëk politikanësh. Nuk e di si do t'ja u përkthej në anglisht, shprehen fukarallëk maskarallëk. Por ambasadori i Turqisë besoj mund t'ju ndihmoj me një përkthim alternativ.